Christine Hoffman do të jetë ambasadorja e re e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Emërimin e ka firmosur kryediplomati evropian Joseph Borrell, I cili caktoi 31 kryetar të rinj të delegacioneve të BE-s. Hoffman do të zëvendësoj Luigi Sorekën, I cili e mbajti detyrën prej vitit 2019 deri në vitin 2022. Ajo është aktualisht ambasadore e Gjermanisë në Estoni, ndërsa është njohëse e rajonit pasi ka shërbyer si diplomate në Bosnjë dhe Hercegovinë gjatë periudhës 2016-2019.